Përveç 9 besimtarëve musliman shqiptar të vrarë në konfliktin sirian, zbardhet edhe identiteti i 6 luftëtarëve shqiptar të plagosur atje. Sipas një liste të publikuar dhe të përditësuar në maj të këtij viti për drejtorinë e antiterrorit në Ministrinë e Brendshme, sqarohet se një shqiptar tjetër rezulton i humbur. Mësohet se asnjë nga të vrarët në Siri nuk është sjellë në Shqipëri, ndërsa nga të plagosurit, 2 prej tyre janë në kryeqytet për të mjekuar, kurse një shtetas është shtruar në Larisa të Greqisë, ku mjekohet për plagët e marra, ndërsa sqarohet se 3 të plagosurit e tjerë janë rikthyer përsëri në zonat e konfliktit sirian për të luftuar. Për hartimin e kësaj shkrese ka dhënë ndihmën e tij edhe Shërbimi Informativ Shtetëror, i cili ka mbledhur të dhëna nga agjentët e tij në terren. Kështu i plagosuri që ndodhet në Greqi është Ervin Duka, i cili fillimisht është shkuruar në Turqi dhe me ndihmën e vëllait të tij është transferuar për në Greqi për trajtim më të mirë mjekësor. Duka është larguar në shkurt të 2013 nga Shqipëria dhe gjatë luftimeve atje është goditur me plumë në nofull dhe trup. Të plagosurit e tjerë në luftën siriane janë Bajram Sulaj, Mariglen Dervishlari, Arber Zani, Gramos Çengeli dhe Eduard Dursi, që fatmirësisht janë jashtë rreziku për jetën. Policia thotë se i plagosuri Mariglen Dervishlari ka udhëtuar nga Shqipëria në janar të 2013-s, së bashku me 2 shqiptarët e vrarë në Siri, Bledjan Hamzan dhe Hamit Muslian. Pas plagosjes mësohet se Dervishlari ka ardhur në Tiranë për të mjekuar dhe më pas është kthyer sërish në Siri, ku vazhdon të jetë aktiv në luftime. Edhe i plagosur i Arber Zani është njoftuar se me datën 18 shkurt 2014 është plagosur së bashku me 3 persona të tjerë gjatë një udhëtimi me makinë, ndërsa të plagosurit Gramos Çengeli dhe Eduard Dursi pas plagosjes janë kthyer në Shqipëri për mjekime dhe vazhdojnë të qëndrojnë, ku mësohet se policia ka marrë të gjitha masat për të mos lejuar që këta 2 persona të rikthehen drejt zonave të luftimeve.